Me e zanin e që nisë sotme, bahemi gati për të drejtu Allahut Azza wa Jel me lutjet tona që pasojnë këte namaz në xhamin e pejgamberit tona alayhi salatu wasalam. Mirë po që është një iqindje ndryshe, sidomos për haxhilerët e Shqipërisë, haxhilerët e këtij viti, që në sabahun e sotëm u befasuam me lajmin e ndrimit jetë të njerit prej haxhilerëve tanë nga qyteti i Tiranës. Allahu e mëshiroft, i lumi ai për këtë fund të mirë e këtë fund të begat në Medinën e pejgamberit alayhi salatu wasalam e pas përfundimit të haxhit, për të cilin i lutemi Allahut azza wa xhel ta ketë pranuar nga haxhiu jonë i shtrejt dhe ta ketë pranuar veprën e tij, punën e tij, mirësinë e tij, komunikimin e tij të lirtë, sjelljen e tij të njerëzishme, modelin e tij për besimtari. Pas namazit të kësaj qindije, do të bëhemi gati për të falë të gjithë sa jemi këtu në këtë xhami, që jemi më shumë se 1 milion. La ilaha illallah. Namazin e xhenazes për shpirtin e tij dhe pastaj ai do të varroset pranë sahabëve të pejgamberit alayhi salatu wasalam në Baqia. Allah, Allah, Allah. Këtë i dhimi së vdekjes që pa tjetër e kanë familjarët e ti, të afërmit e ti, miqët e ti, të cilët ingushlojmë pa tjetër dhe lutemi për të. Mirë po pejgamberi alayhi salatu wasalam ka dhanë myshdhe, ka dhanë si hariq se i cili ndron jetë në Medinë, pejgamberi do tjetë ndërmjetësues për të nditën e gjykimit. Allahu Ekber. I lume i për këtë fund të mirë e të marë, dhe sa herë që do të vijim në Medinën e pejgamberit tonë, do të kujtojmë këtë rast, do të kujtojmë këtë haxhi për haxhilerëve tanë. Allahu e mëshiroft dhe të lartësoft gradën e ti. Edhe pak presje me ikametin e namazit e kësaj qindije, dhe pas namazit të farzit njëherë do të bëhet edhe falja e namazit të xhenazes. Vetë shikoni, la ilaha illallah, shikoni, shikoni sa njerëzit janë. Domthonë këtu edhe duket një shumë e madhe besimtarësh, pa lënë krejt xhamin. Dhe gjithë këta njerëz do të luten për shpirtrat e të vdekurve të kësaj dite, e do të lutën po ashtu për shpirtin e haxhiut ton nga Tirana, xhenazja të cilit tashmë ka ardhur në ambientet e mbrëmshme të posaçme për xhenazet në xhamin e pejgamberit alayhi salatu wasalam. Allah, Allah. Tashmë me përfundimin e namazit të iqindis bëhet edhe lajmërimi për faljen e namazit të xhenazes.
Ky është lajmërimi dhe tashti i bëhemi gati për faljen e namazit të gjinazës. Allah, Allah. I lumi haqin.